Ushqimi i përpunuar në laborator, rreziqet për shëndetin të rre nevoja për informim. Në një botë të teknologjisë dhe inovacionit, përpunimi i ushqimit në laborator ka fituar rëndësi të madhe. Megjithatë, ndërsa ky përpunim mund të sjellë përparësi në disponueshmërinë dhe cilësinë e ushqimit, është e rëndësishme të jemi të vetëdijshëm për potencialet rreziqe që ajo mund të sjellë për shëndetin e njeriut. Ky artikull do të shqyrtojë arsyet pse nuk duhet të besojmë pa kritik ushqimin e përpunuar në laborator dhe përjashtimet kur ky lloj ushqimi nuk mund të përdoret. Humbja e vlerës nutricionale. Përpunimi i ushqimit në laborator zakonisht shoqërohet me procese të ndryshme që mund të zvogëlojnë vlerën nutricionale të ushqimit. Përdorimi i temperaturave të larta, prerja e ushqimit në copa të vogla dhe trajtimet kimike mund të çojnë në humbjen e vitaminave, mineraleve dhe antioksidantëve të rëndësishëm për shëndetin tonë. Ky lloj ushqimi i përpunuar mund të jetë më i pasur në kalori, sheqer dhe yndyra trans, të cilat janë të lidhura me probleme të ndryshme shëndetësore të cilat mund të çojnë deri në kancer. Përdorimi i aditivëve dhe kimikateve. Për të përmirësuar shijen, ngjyrën, konsistencën dhe të qëndrueshme në ushqimit të përpunuar, shpesh përdoren aditiv kimik dhe substancat sintetike. Disa prej tyre mund të kenë efekte negative në shëndet, duke përfshirë alergjit, ndikimin në traktin gastrointestinal dhe rritjen e rrezikut të sëmundjeve të ndryshme. Rritja e rrezikut të sëmundjeve kronike. Konsumimi i shumë ushqimeve të përpunuara të pasura me sheqer të shtuar, yndyrë trans dhe këmbëngulësve kimik mund të ndikojë në rritjen e rrezikut të sëmundjeve kronike si diabeti, obeziteti, sëmundjet kardiovaskulare dhe kanceri. Kjo është e arsyeshme, pasi ushqimi i përpunuar në laborator zakonisht mungon në fibrat natyrale dhe komponentet e shëndetshëm të ushqyrit. Përfundim. Ndërsa përpunimi i ushqimit në laborator mund të sjellë përparësi në disponueshmërinë dhe konsistencën e ushqimit, është e rëndësishme të jemi të vetëdijshëm për rreziqet që ajo mund të paraqesë për shëndetin tonë. Ky lloj ushqimi i përpunuar nuk duhet të konsumohet. Një mënyrë më e mirë për të mbajtur një shëndet të mirë është të përmbahemi prej ushqimit të pasur në natyrshme, të freskët dhe të papërpunuar, si dhe të ndiqni një stil jetese të shëndetshëm në përgjithësi.